me lojra, ngrini gjykatën kushtetuese, mesazh i fortë nga ambasadorja Yuri Kim. Prej një kohe të gjatë, vendi është pa gjykatë kushtetuese funksionale. Duket se institucionet po ecin me hapin e breshkës për të konkretizuar ngritjen e kësaj strukture të rëndësishme në një vend demokratik. Përveç thirrjeve të ndërkombëtarve, por dhe nevojës që ka vetë vendi për të pasur gjykatë kushtetuese, sërish asgjë nuk është bërë. Kjo situatë duket se ka revoltuar ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, që her pas here i ka tërhequr veshin institucioneve dhe drejtuesve të tyre. Por duket se këtë herë mesazhi është me gjuhë më shumë se sa diplomatike.